Komisioni Qendror i Zgjedhjeve tashmë ka miratuar planin e buxhetit për organizimin e zgjedhjeve të jashtëzakonshme në këto komuna. Shuma e mjeteve të planifikuara është 471.000 euro dhe në përputhje me obligimet ligjore, KQZ-ja ka planifikuar buxhetin për të dy raundet. Çka do të thotë se në raundin e parë janë planifikuar 315.000 euro, ndërkaq për raundin e dytë 156.000 euro. Duhet ta përmendim se këto janë vetëm planifikimet, çka do të thotë se duhet të presim përfundimin e të gjithë procesit zgjedhor për të ditur koston e saktë të këtyre zgjedhjeve. Gjithashtu, vlen të theksohet se pas përfundimit të procesit zgjedhor, mjetet e pashpenzuara do të kthehen në buxhetin e shtetit. Duke ditur se ky nuk është një vit të zgjedhor dhe se këtu janë zgjedhje të jashtëzakonshme, çka do të thotë se nuk janë të planifikuara, KQZ-ja nuk ka buxhet për zgjedhje, prandaj kërkesën buxhetore e ka përcjellë për në qeverinë e Republikës së Kosovës, duke u mbështetur edhe në praktikat e kaluara. Kërkesat e tilla çdo herë janë mbështetur nga ana e qeverisë së Kosovës. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka përcjellur, siç e do rendi, kërkesën buxhetore në qeverinë e Republikës së Kosovës dhe sigurisht që presim që gjatë këtyre ditëve qeveria të jap një përgjigje lidhur me këtë kërkesë dhe siç e thash më herët, çdo herë kërkesat e KQZ-s në raste të tilla janë mbështetur nga ana e qeverisë.